brenda vetvendosjes, edhe atëherë thoni pse po projekton, tash po projektoj që mund ndodh diçka ngjashme me ta. Çfarë presin mysafirët sonte nga takimi i nesër, Matoshi? Unë besoj që këtë ky takim është një mbështetje publike qeverisë vendit edhe aty në reakcionarëve që po dojnë me bo protesta edhe popullit të mashtum me të regu që këtë dokument nuk ka kurgjë anti-Kosovë, nuk e cenon randin kushtetus integritetin teritorial. Dhe ma të në takim nuk do flitet për atë dokument. Jo, jo, po, po thëm që këtë... Do bëjnë një dokument tjetër. Sigurisht që Amerikanë do të bëjnë një dokument tjetër. Absolutisht. Sigurisht që do të bëjnë. Edhe do të bëjnë një dokument që do të këtë vlerën me mere ose leje. Edhe këta kolegët e mi një din fort mirë që një tri dokumente tila na kanë lorë të avolin mërë ose leje, e fat lumnisht për neve dhe fmi tërën që i kemi marë. Dhe nuk i kemi refuzu. Në tre procese ndryshme, vonë. Problemi është që krejt fokusi është, ne me qenë se shtete bashkumet Amerikës i kemi në bropa, i kemi kuintin, i kemi përëndimin në bropa. Kërejt po zotohen që nuk do të ketë Republikë Sërbska, se është edhe jo logike, edhe është shmendurime me nuk diçka tilë. Po leve ta mbaroj fjalin, na i diskutot dhe i më njës. Në onën tjetër, në onën tjetër, i vetëmi fokus, jo përse, pas në olja përse, kushtimi mund më nëllë, jo të me, nuk është, nuk përdu me në mund, Precina tu të batu, veç një sekund, ti po bosh kishë s'pe mervesh, ti po bosh kishë s'pe mervesh. Se po thu s'ko mu bu Republika Srpska, pse? Pse s'ko mu bu kur? Pa njuja? Pa njuja? Pa njuja, pa shnjuja, se kish bodej sot me pas mujt me bo. Psa për ftyrë të one kalona, e për guzimin tënë, për heroizmin tënë. A për shte kalonë se kanë boha? Po pse se kanë bu? Lemo më zbon një hajgave, polavarki. Po pse se kanë bu, bro? Fjala mon, Republika Srpska nuk buhet me qitë asociacion, por nëse nuk ka njuje që ajo është plani me bu Republika Srpska, ka dal katole, ka dal katole buhet Republika Srpska. Nuk buhet Republika Srpska, ta qërcojnë. Ideje po historitë shtetit qësh konstituat një vend, qësh me pjesë, i kujtë ovulletit, kujnë ajo normë, e kujnë ofitorë janë lutë, ideje nuk kanë, vesh flasin populizma koti. Mun vjen marrë që unë e një Sërbin ma shumë se ti. Marrën vjen. Për besë po. Zdi që a Sërbin e njeti. Për besë po. Ti e një Sërbin si kësi në Counter-Strike. Ke lujtë, ka ro, sigurisht me lujtë. Po, me ta vërtet. Në ato që përmbyllë me ndimin... E ti përshë një Sërbin në jale, cira. Por, me që ato që dhe është da me honë. Këtë fokusi është da me honë që në statut, qoftë ai draft Amerikan, qoftë draft i qeverisë Kosovës, qoftë kë, që i sonët e po. Mbi të gjitha, vetëm një sen duhet me u fokusu shteti Kosovës. Gjukata kushtetuse me qenë pikqyrëse e gjdo akti, e gjdo vendimi, e gjdo synimi, e gjdo manifesti të asuacionit. Për arsye se mund këtë asi tendenca me gjenu, me shke ligjet e Kosovës. Për arsye, mund këtë, por gjukata kushtetuse është ajo që e nalë. Nuk kalon. Po e nalë, visha i ta blokon rrugën. A i ti ta blokon rrugën. A ti nuk i intereson a ta shumë a ta nalë. Dalu të takimi i kuan rrugën. Se Amerikanë po dhojnë, i ka në mu që i qitë. Po dhe shkanë misiru. Jo ta shkanë misiru. Po që ashtë shkanë misiru. A i po ta blokon kusu me plan të atësorit. Jo ta shkanë misiru. Po që ashtë shkanë misiru. Po që ashtë shkanë misiru. Po jo këna, se pse Amerikanë e bon qatë. Nuk ka mo blokim rrugës, sepse do Amerikanë që dhe djetë të dhe nuk ka mo blokim rrugës. Amerikanë të bon qatë, buqishje, din tashma, nuk ka mo blokim rrugës, sepse sankcionet jonë në të tikë. Po, ati që pjetë, o, buqishje i mashtronë. A, buqishje i mashtronë Amerikë. O, e mashtronë, se i thotë, kësë është vetër e janja. Kësë është vetër e janja. Kësë është vetër e janja. To pëpon Wagneri. Wagneri është i bloku rrugës. Që është nga bënë këtë? Unë si blokaj, Wagneri, ku me ditë, ku me ditë, ku shënë ata, po nga kriminali, nuk dhjene. Shana, qëfar pret nga takimi nesër? Shumë vje marë, që unë e një Sërbim ma misë të. E këtë e tha njere, këtë e tha njere, po. Shumë për një mirë. Ka dhaj veç më deklaratë është me video e ndonë. Urdhëro, qëfar pret nga takimi nesër? Ne jemi shoqëri demokratike, janë të mirëpritura debatit, diskutimet, konferencat për temat të ndryshme, por Amerika dhe të gjithë partnerët duhet ta kuptojnë qëllimin e kësë të Sërbisë me asociacionit. Se këto për konsiderohet vesh një konferencë kështu. Po vesh një konferencë, vëllohet, se na jemi shtetë demokratike, kemi një qeveri demokratike, legjitime, ata vendosin, që ashtu për të kushtetuta.
Tash vetëm një konferencë aty e një konferencë debatojnë aty, këta ju thonë, jo, nuk është kjo Republika Srpska, po këtu ka njerëz që e dinë atë është Republika Srpska, nuk është. E bdim na që s'është, por pa njoj ajo dhe të bëhet. Kanal ka dole na negociatat s'këna minol me Serbin kërë. Në zë 30 vjetë negociatat u shku më brëkëzë. Okej, shala thot vetëm një konferencë. Kanal ka dole, e bojnë ata asu se, e bojnë edhe kjo sholeti, kur të thirë bërë mas 30 vjetë e këtë sholetin i thu. Sholet, a pëshë që u bu Republika Srpska? Thot, më falë, më sumë pengosu, unë jëmë qëtash. Unë jam të umorë me peshkim Filipine, zdi ku është Kosova, qaj një të punë, unë e së kuptojnë. Pritjet e Ametit nga takimi nesër.